Selamu alaikum, hoqë ndëruar, kam një pytje. Kam shumë vite që jam e martuar, por nuk ka dashtë Allahu ende që të kem fëmi. A ka ndo një këshil kuranore që të ma mundësoj Allahu që të kem fëmi? Po, besimtari normalisht që është sprovuar me mos pasin e fëmive, pikëspari du të kuptoj që kjo është sprov nga Allahu i lartësuar dhe sprova nuk zgjat shumë. Kështu që ai do t'i kthehet Allahut të lartësuar mbas këshillave që na vijnë nga Kurani famëlart dhe nga Suneti i Profetit alayhis salatu wassalam. Allahu i lartësuar përmend në Kur'an në surën Ash-Shura ajeti 29 dhe 50, Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu man yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha adh-dhukur. Me të vërtetë i Allahut është pushteti i qijeve dhe i tokës. Ai krijon çfarë të doj. Ai dhuron vajza kujt të doj dhe i dhuron djem kujt të doj. Disave u dhuron edhe djem edhe vajza. Dhe këtë doj Allahu e lën pa fëmijë. Vërtet që ai është i gjithdijshëm dhe i fuqishëm për çdo gjë. Dhe tani ne kuptojmë që ky çift apo çdo lloj çifti që është provuar, domethënë se nuk ka fëmijë, Ky është sprovuar nga Allahu i lartësuar. Kështu që, pasi ai tinjek shkaqet të cilat ne po flasim mbas të shëriatit islam dhe mbas të këshillave kuranore. Në qoftë se ai ka probleme të cilat mund t'i zgjidh nëpërmjet mjekësisë, atëherë duhet t'i lutet Allahu të lartësuar, t'i lutet Allahu dhe pastaj të ndjek shkaqet. Sepse Allah i lartësuar nga të regon qarë dikonin e len pa fmi, që do të thot është steril. Dhe dikonit jep shumë vajza, dikonit jep shumë djem, kurse dikuit jep edhe vajza edhe djem. Ne do të kuptojmë që personi kur sprovohet, duhet që duroj dhe ta di që për kësë provë Allah i lartësuar do ta shpërblej. Për këtë sprovë Allahu i lartësuar do ta shpërblej, sepse njeriu e ka obligim, siç thon dietarët, sikur sprova mo të kishte ursi të tjera, vetëm se shpërblimin që Allahu i lartësuar do t'jap robit i cili duron, do ta grejë në gradë të larta në xhenet dhe do t'i falë mëkatet, thotë do t'i mjaftonte. Por se jo, sprova përmban edhe shumë urtësi të cilat vetëm Allahu i lartësuar e din. Dhe kur Allah i lartësuar e do një popull, ka thënë Muhamedi a.s. ai e sprovon. Dhe ndoshta kjo është sprov për ti vëlla apo motër e ndëruar. Ne shohim argumentet që na vijnë nga Kurani janë të shumta. Ne shohim që janë sprovuar njerëzit më të mirë, janë sprovuar profetit. Ejubi a.s. është sprovuar me një smundje të gjatë. Muhamedi a.s. është sprovuar me smundje, është sprovuar me vdekjen e fëmijëve të tij, është sprovuar me uri, është sprovuar me sharje nga populli i tij. E kështu me radhë, por sa ai nuk dukeshin shenjat, tek ai nuk dukeshin shenjat e sprovës kur ai paraqitej tek njerëzit, por se ishte i kënaqur me kaderin, me caktimin e Allahut të lartësuar dhe ishte i bindur në ato që Allahu i lartësuar kishte shpallur. Dhe në hadithin imam në sajut Muhamedi a.s. thot njerëzit më të sprovuar janë profetet, pastaj ata që vinë pas tyre dhe kështu me radhë. Dhe ka thonë Muhamedi a.s. shpërblimi është në bastë fatkeqësis. Dhe kur Allah e do një rob, atëherë me të vërtet a i e sprovon. Kështu që duhet që të kuptojmë që kjo pikë pari është një sprovë. Pastë pas provës çka vjen durimi, që ti duhet që durosh. Dhe pas durimit çfarë duhet që të shpresosh, që Allahu i lartësuar ta mundsoj që ti arrish qëllimit të cilët ti kërkon. Edhe sa për durimin thot Imam Ahmedi, Allahu i lartësuar ka përmendur më shumë se sa 90 vende në Kur'an për çështjen e durimit. Dhe Allahu i lartësuar ku përmend në Kur'an çka thot, përgëzoi durimtarët, Allahu i don durimtarët, Allahu është me durimtarët. Kështu që ai apo e që është sprovuar, atëherë duhet që të duroj. Pasi e kupton që kjo sprovë, atëherë duhet që të duroj. Dhe një në shkaqet tjera, është edhe istikfari. Fal, dhe më thënë kërkim falje tek Allahu i lartësuar. Dhe argumente për këta janë të shumta.
Na vin shumë argumente që më pyet dietarët rreth shumë nevojave të tyre. Dhe një nër nevojat, ja drejtu dikush Hasan al-Basriu dhe i ka thonë, nuk kam fëmijë. Hasan al-Basriu e ka orientuar tek ajeti kuranor, surën Nuh, ajeti 10 dhe 12. Apo dikush tjetër e ka pyetur që nuk ka, dhe më thonë, begati në të mbjellat e ti. E kështu më rath, apo ka thatsir. Dhe, me të njëtën argument, u a këthia dhe u ka thonë, shkoni dhe lexoni, shifni, kërkoni istighfar Allahut të lartësuar dhe argumenti është në surën Nuh, ajeti 10:11. Fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Yursil as-samaa'a 'alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Thot dhe u thash, o njerëz, kërkoni falje tek Zoti juaj se më të vërtet ai është që fal. Ai është që sjell nga shiu nga qielli sill shi me bollëk. Dhe aja që u furnizon juve me çkar, me pasuri, me fmi, dhe u jep edhe nga të mbjellat të juja shumë dhe më thonë dobi, dhe u nxirë dhe më thonë lusho edhe shi të bolshëm. Dhe kështu që qëllimi që ka është që Allah i lartësuar në qovë se, i kërko falje Allah të lartësuar, Allah i lartësuar të furnizon edhe me fëmi. Dhe në lidhje, pastaj vjen edhe lutja, sepse lutja është esenca e ibadetit, që do të thot, ti e bindur që vetëm duke i lutë Allah të lartësuar, atëherë unë mund të arrij ato që ka dëshiroj. Dhe jo duke shkuar të dikushi i cili nuk posedon ato që ka ti kërkon. Dhe Zotë në ruaj, sepse kena nga ta personat të cilët janë sprovuar me mos pasën e fëmijëve, por se drejtohen në vendet të cilët Allah i lartësuar i ka ndaluar. Nuk drejtohen Allahut të lartësuar, por se drejtohen në vendet të gabuara. I lutën dikujt tjetër përveç Allahut. Allah i lartësuar në surën Bekare thot, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun, ujibu da'wata da'i idha da'an. Dhe në qoftë se, me të vërtetë thot, robi, kur robri të mi, dhe më thonë besimtar, pyesin për mua, thuaj, unë jam afër, i përgjigjem lutjeve të ati që me lutet. Dhe më thonë, kur ai me lutet, unë i përgjigjem lutjes së ati. Falje stegjibu li, wal ju minu bi, lallëhum jërshudun. Prandaj, let i përgjigjen thirjes time dhe let me besojnë vetë mua për të qenë në rrugën e drejtë. Kështu që duaja duhet drejtohet tek Allahu i lartësuar. Ti lutim Allah dhe shpresojmë që Allah i lartësuar do na e pranoj duan. Në lidhje me këtë është pyetur Sheikh Ibn Bazi, sepse ka shumë njerëz që janë lutë dhe thonë, jam lutë mjaft tani dhe s'lutem më, i humbi shpresat, por se jo, sepse ka urtësinë vet edhe përgjigja e duas nga Allah i lartësuar. Sheikh Ibn Bazin e ka pyet dikush dhe thotë, kam 10 vjet që i lutem Allahu të lartësuar. Kam 10 vjet që i lutëm Allah të lartësuar. Dhe shof që nuk mosht përgjigj. Atëhere shehu i thot, vazhdo të lusësh Allahun sepse lutja jote në qofë sa është e pranuar, atëhere do të kesh tre gjona brenda kësaj. Ose Allah të pranon dhe të vonon, të pranon lutjen dhe të jep pak me vonë, ose Allah i lartësuar të ruan dhe më thonë këtë lutje, këtë dua që ti ke bërë, për ndonjë kohë apo ndonjë rast të vështirë, apo Allah i lartësuar këtë lutje ta shpërblen ditën e gjykimit. Andaj nuk duhet që të humen shpresat tek Allahu i lartësuar, porse duhet shpresuar, duhet lutur dhe duhet të këmbgul në lutje. Sepse nuk ishte Ibrahimi alayhiselam me Sarën, edhe pse ishte në moshë shumë të vjetër, Allahu e përgëzoi me Ishakun. Dhe nga transmitimet e bënë Izraelitëve që përmen Ibn Kathiri, thot Sara ishte 80 apo 90 vjeqe. Ishte një grua e cila smut linte, por sa Allahu kër i thot diçka e bëhat. Andaj kjo varet tek ti që i lutësh Allahu të lartësuar. Mos t'i humbësh shpresat në Allahu në lartësuar, por t'i shi bindur që Allahu i lartësuar do t'i përgjigjet thirjes tone, dhe të shpresosh tek Allahu i lartësuar. Në lidhje me këta, të regon në Abdurrazak al-Bedr, thot pasi fala të gjumon,
pasi falat të gjumon, edhe ligjërata e ditës së gjumon ishte për istikfarin, kërkim falje Allahut të lartësuar, dhe pasi mbarova thotë të gjumon, më vjen dikush nga gjemati dhe thotë ja shekh, unë e dëgjova ligjëratën tënde, dhe unë sot të them të drejtën, unë jam sprovu, thotë. Kam 10 vjetë që jam sprovu, nuk kam fëmijë, dhe sot kisha vendosë që u të ndaj gruan time. Dhe i thash gruas, ne kemi 10 vjetë pa fëmijë, kështu që unë sot do të ndaj. Dhe e lashmë një qoshe, thot duke qa, e lashmë një qoshe duke qa, i thash përgadit valigjet, pasi të falë gjumon, do vidhe të qojte prindrit e tu, thot por se vallahi me këtë gjërat që unë i gjova, thot, unë e kuptoj që unë do të ashtoj istikfarin. Dhe thot shehu, unë bajta diçka, thot që pashtë përstashme, edhe i ku thot, kirobi dhe në vjen, pasi kalon, koha thot, një kohë, pasi viti thot në vjen edhe më thot, o she thot, Allah i lartësuar më ka furnizuar me fëmijë. Sepse kirobi thot, i thot shehu, thot pasi u ktheva në shtëpi, thash gruas nime. Unë nuk kam për të ndarë, por se ti dhe unë bashkarisht do t'i kërkojmë falje Allahut të lartësuar. Do t'i lutemi Allahut të lartësuar. Dhe inshallah Allahut do na begatoj. Dhe më të vërtet thot, Abdulrazak al-Beder, Allahut lartësuar, e begatoj me fëmijë dhe vjen pas një viti dhe me tregon kështu ka ndodhur. Kështu që nuk humen shpresat tek Allahu, kështu që duhet që durojmë nga sprova të cilët ne po kalojmë, duhet që nga çdo lloj sprove, duhet që ne të kërkojmë istighfar Allahut të lartësuar, duhet që t'i lutemi Allahut dhe shpresojmë. Dhe shpresojmë që Allahu i lartësuar do na e pranoj. I lutemi Allahut të lartësuar që të gjithë ata që janë sprovuar me mospasjen e fëmijëve, që Allahu i lartësuar t'i furnizoj me fëmijë. I lutemi Allahut të lartësuar që t'u japë hajër, t'u pranoj duat e tyre dhe Allahu i lartësuar t'i bëj të kënaqur në këtë botë dhe në botën tjetër. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.